Shpallet kompania fituese e koncesionit për projektimin, ndërtimin, operimin, mirëmbajtjen dhe transferimin e importit turistik në qytetin e Vlorës. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë njoftoi se Bashkimi Përkohshëm i Shoqërive Marina di Valona SHPK, Marina Project LTD, Brunes SHPK dhe Ndregjoni SHPK me vlerë investimi prej 22.8 milion euro pa TVSH janë fituesit e koncesionit. Bëhet fjalë për Marina Vlorë, i cili do të kalojë te privati për një periudhë 35 vjeçare. Referuar njoftimit të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë bëhet me dije se në garë morën pjesë tri kompani. Këto të tjera ishin shoqëria Albavia SHPK, që ofroi një vlerë investimi në zhvillimin e projektit prej 1.8 miliard lekësh dhe Gjikuria SHPK me një vlerë investimi 22.7 milion euro. Komisioni vlerësimi të ofertave ka skualifikuar dy kompanitë e fundit duke dhënë dhe argumentet. Shoqëria Albavia SHPK është skualifikuar sepse nuk ka paraqitur sigurimin e ofertës sipas shtojësit numër 3, sipas kërkesës së gërmës A.1.2 kriteret e veçanta të kualifikimit të shtojësit numër 9. Gjithashtu nuk është dorëzuar gjithë dokumentacioni kërkuar në shtojësit numër 9 të dokumenteve të koncesionit. Shoqëria Gjikuria SHPK është skualifikuar sepse nuk ka paraqitur raportin e auditimit financiar të vitit ushtrimor 2018 të certifikuara nga një subjekt jashtëm i licencuar auditi. Nuk ka plotësuar kriterin financiar, kapitali i vet i vitit fundit ushtrimor 2019 të jetë të paktën sa 40% e vlerës investimit të përgjithshëm të propozuar nga ofertuesi. Nuk ka paraqitur dokumentet të lëshuara nga institucione financiare të besueshme, këto sipas kërkesave të bëra. Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë shpalli kështu njoftim për dhënien me koncesion të privatit të një porti turistik në Vlorë në janar të këtij viti. Vendodhja e parashikuar objektit është në qendër të qytetit të Vlorës dhe konkretisht në portin aktual, i cili është në administrimin e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë. Marina Vlorë duhet të sigurojë një vend ankorim të mbrojtur, të sigurt, funksional gjatë gjithë vitit për flotat moderne të jahteve. Marina duhet të jetë standardeve dhe aksesueshme gjatë gjithë stinëve dhe duhet të sigurojë një kanal hyrje të sigurt dhe të lundrueshëm përveç basenit të mbrojtur. Marina duhet të akomodojë minimalisht 400 anije. Ankorimet e llojeve të ndryshme të anijeve duhet të reflektojnë flotën tipike moderne që pritet të lundrojë detet Jon dhe Adriatik, duke mbrojtur gjithashtu kundër ndryshimeve të mundshme në tregje dhe karakteristikat e anijeve, thuhet në projekt.